Kauza kryesore e këtij grupi ka qenë edhe vazhdonte jetë bojkotimi i prodhimeve serbe. Në fillim ka pas një interesim më të vogël të masa, mirë po me zhvillimin e aktiviteteve që kemi pas nga shtatori i atij viti deri më sot, ne jemi rritë si grup dhe tani më grupi numëron rreth 105.000 anëtar. Neve kemi pas aktivitete edhe me prezencë fizike, po kryesisht fokusin e kemi pas në platformat elektronike, kryesisht në Facebook. Interesimi është rritë kove të fundit, sidomos me situatën e krijuar që ishte në veri. Neve në ka shërby ajo situatë që merit numri në antarësisë dhe zhvillimit të aktiviteteve, edhe si që po vrehet edhe në për media, edhe në për përdishmërit e se cilit prej neve, tashmë është bërë një tem diskutimi e re në Kosovë, edhe se cili e ka si qëllim bojkotimin e prodhimeve serbe. Si që keni pa edhe nga institucionet përkatëse, kemi marë lajmet e mira që ka rënë, ka rënje të importit edhe ka produkte në aksion të produzve serb, që kjo të regon që është një matës që ato produkte nuk janë shit kove të fundit. Ne vlerësojmë që përderisa shteti i fqinje ende krijon pengesa në aspektin e integrimeve të Kosovës në strukturat të ndryshme evropiane e ndërkombëtare, shpërndon propagandë për situatën në Kosovë, edhe ka tendenca për të nxitur konflikte të reja, ne mendojmë që paratë tona, ekonomia jonë, nuk duhet ta fuqizoj shtetin i cili ka ende tendenca për të u kthyer këtu edhe për të filluar lufta.